Ne nuk jemi thjesht kompani dhe merremi vetëm që të mbijetoj biznesi. Radh parë kemi detyrë shoqërore, shteti, kemi tjetër gjë. Të shpëtojmë qytetarët, funksionon shoqëria, do funksionojë edhe ekonomia. Unë di këtë, që Shqipëria sot e ka një performancë prej qeverisjes, 10 herë më të mirë se Gjermania dhe 50 herë më të mirë se Italia. Po qeshni, unë... Në rregull, do më kjo ishte kundërshtimi. Pse duket komike? Në rregull, atëherë nuk e shoh, s'ka koment. Okej, nuk po të thjesht të bësh koment, domethënë po të them faleminderit që erdhe në studio, domethënë po e mbyll me kaq.